Një ditë më parë, kur ministri i vendit Edi Rama, i shoqëruar nga ministri i rindërtimit Arben Ahmetaj, inspektoi punimet në kantierin e rindërtimit të lagjes së re qendrore në Vorë. Nga ku, ministri Ahmetaj dha lajmin se fondi shqiptar i zhvillimit do të shpallte fituesit që do të ndërtojnë dy pallatet e para në Durrës, duke saktësuar se javën që vjen do të nisin punimet me themelet. Dy pallatet e para nga cilat do të nisë procesi i rindërtimit i banesave kolektive në qytetin bregdetar, do të jenë ai i VIP-ave, i cili gjendej në bulevardin Dyra, ndërsa i dyti pas drejtorisë së policisë së qarkut Durrës. Durrësi rezultoi qyteti më i dëmtuar nga tërmeti, ndërsa shumë qytetar mbeten ende në pritje të ekspertizave të thelluara për të kuptuar se çfarë do të ndodhë me banesat e tyre. Në dallim nga kryeqyteti ku procedurat e tenderimit kryen nga autoriteti vendor, në Durrës i gjithë procesi do të realizohet nga fondi shqiptar i zhvillimit, duke përjashtuar bashkinë nga ky proces.